Askush nuk e boton një mandator ku nuk ka një marrëveshje politike ose nuk e kanë një koalicion politik. Duhet të jetë i sinqert me veten. Nuk bëhet fjalë për një qeveri afatgjate. Më dhe që veproj drejt në kuptimin asaj që në kuptimin kushtetues. Se na nuk e kemi bën në ndryshim të qëndrimeve të partive parlamentare. Unë jam të njëjta qëndrime dhe në takimin e fundit që kanë pasur me presidentin dakordon se ka qenë me qenë se ka dështu lëvizja vetëvendose dhe asnjë parti nuk i ka votat për formimin e qeverisë. Janë dakordu që të shkohet në zgjedhje dhe kjo është një lojë tjetër e lëvizjes vetëvendosjes. Unë nuk e di se çfarë po tenton lëvizja vetëvendosjes, ta kishin menduar, po mendojnë që pa një koalicion, askush nuk e boton një mandator ku nuk ka një marrëveshje politike ose nuk e kanë një koalicion politik. Në asnjë formë nuk e ka obligim ndonjë parti tjetër, të cilët nuk janë në qeverisje, nuk janë në ndonjë koalicion me votu qeverinë e huaj. Ju dini edhe ato oferta që u kanë bërë për shembull nisme socialdemokrate, po edhe LDK-s kanë qenë oferta serioze, kanë qenë oferta fyse. Glauco Njufca me mandatar të trashëguar, në rrethonat e tanishme politike, duke kuptuar sakt e qartë vullnetit qytetar, të votuesve të shkurtit, popullit Kosovës, qytetarëve të tij, sovranëve të kësaj republike, duhet të jetë i sinqert me veten. Më shumë dhe shumë më shumë se sa kryetari i tij. Dhe të konstatoj sa më parë aq më mirë se nuk ka shumicë për kryeministër. Kemi ofruar një kompromis për opozitën, një kompromis të madh, duke mandatuar zotin Glauco Njufca si mandatar për kryeministër, ma parasysh gjithmonë synimet tona për të shmangur dy elemente, dy çështje. Së pari të zgjedhjet e menjëhershme parlamentare dhe së dyti të miratohet buxheti i shtetit për vitin e ardhshëm dhe i plani i rritjes i Bashkimit Evropian. Prandaj unë pres që edhe opozita të rezonoj arsyeshëm në këto ditë, në këto 15 ditë që ka zoti Njufca për të votuar kabinetin qeveritar, të votohet qeveria, të merren këto dy vendime. Ne kemi bërë të qartë që nuk bëhet fjalë për një qeveri afatgjate. Thjesht bëhet fjalë për një qeveri që do të marrë këto 3-4 vendime që janë në interes të qytetarëve dhe të shtetit. Më shumë për të evituar një rrezik real të madh, siç është pamundësimi i ekzekutimit të buxhetit në vitin e ardhshëm dhe mos humbja e planit të rritjes nga Bashkimi Evropian. Domethënë në një situatë të tillë nuk po flasim për një qeveri tipike e rrjedhimisht për të diskutuar për koalicione. Ne presim bashkëpunimin me deputetët e opozitës për të miratuar buxhetin për vitin e ardhshëm dhe për të miratuar planin e rritjes. Presidentja ka pasur para vetes një mandatar të propozuar nga një parti politike e cila në kuptimin është relativisht fituesi i zgjedhjeve dhe në kuptimin e ulsave që i ka në konvent dhe votave që mund të sigurojnë në Parlamentin e Kosovës, është e vetmja që ka provuar dhe tenton të provojë të formojë qeverit, ka shi partive të tjera të cilat kanë refuzuar të japin mandatarin dhe kanë refuzuar që të caktojnë ose të bashkëpunojnë mes vetë dhe të japin mundësinë që shtetit ketë një qeveri. Në rastin KO 7220, gjykata kushtetuese bën të qartë detyrimin që ka presidenti i shtetit që të provohet dhe të shteren të gjitha mundësitë kushtetuese që të formohen institucionet dhe të krijohet mundësia që sa më shumë të shmangun zgjedhjet. Prandaj unë mendoj që veproj drejt në kuptimin asaj që në kuptimin kushtetues, tash po flas, vlerësoj që duhet të shtërrohen të gjitha mundësitë kushtetuese dhe duhet të plotësohen të gjitha kushtet që i kërkon Ligjit 82 i Kushtetutës që vendi paraprakisht dhe potencialisht të përfundojnë në zgjedhje në rast se të shtohet formimi i një qeveri edhe rundit e dytë.